Gjyra të jabin jetë faqës tuaj. Cilësia Color ju lejon të specifikoni në gjyrë në shkrimit brëndë një elementi dhe këtë mund të bëni në tre mënyra. Mënyra e parë dhe më e thjeshta është me emrin e ngjyrës. CSS ofron mbi 140 emra ngjyrash të ndryshme që mund të përdoren si vlerë color, si për shembull red për të kuqen apo the tomato për një ngjyrë domateje. Listën e plotë të emrave mund të gjeni në Mozilla Developer Network, e të cilit do e bashkan gjisë në përshkrymin e videos më poshtë. Por, kjo i limiton shumë gjërat, pasi nga miliona njyra që ka, ne mund të zjedhi më pak se 150. Ndaj, këtu nga hynë në pun vlerat RGB dhe kodet hexadecimale. CSS i suporton të dyja, ndaj kërkoni në Google Color Picker dhe pasi të zjeni njyren që dëshironi, Në kratë të maj, do mund të gjeni kodin hexadecimal, a i që fillon me shenjën e thurjes dhe poshtë vlerën RGB. Kopioni njërën për i tyre dhe vendoseni si vlerë për color në css. Tani, shkrimi do ketë në gjyrën që ju zjodhët. CSS trajton qdo elementet në më lëje si kërë është brënda një kutije, dhe për të ndryshuar në gjyrën së fondit të kutis, përdore cilësia Background Color si me cilësin si color dhe këtu mund të përdor një mënyra që folëm për të zjedhën gjyren që dëshironi. Dëgjohemi të e radhës!